ish komandanti ishte aty. Fotografia e Enver Hoxhës nuk i shpëtoi as vështrimet e kryeministrit Edi Rama. A ishte bashkë me kryetarin e parlamentit Ilir Meta, ministra e deputet të mazhurancës, për të përkujtuar pran monumentit të ushtarit panjohur, 70 vjetorin e çlirimit të Tiranës. Është detyra jonë, por edhe gjithë brezave që do vinë, të nderojmë veprën e atyre që zgjodhën të vdisnin në këmbë që një popull të mos ishte i gjyqësuar. Është detyrimi ynë që të kujtojmë ata që hodhën spirancën e lirisë si shpresën e një populli. Mos pajtimi tyre me robrinë ishte forma më e lartë e patriotizmit, shembull që sot duhet ketë gjithë secili prej nesh për të bërë realitet ëndrrën e një shteti të drejtës, të integritetit moral dhe të një Shqipërie të denjë si antar e Bashkimit Evropian, si vazhdimi ëndrrës së atyre që na sollën lirinë. Më pas nderime dhe kurora me lule për të rënët, i pari u përul shefi i parlamentit. Pas ti a i qeveris. E më pas të tjerët. As kure parlamentari Meta dhe as kure ministri Rama nuk mbajtën fjalime. Pas homazheve u larguan. Jelan vendin veteranve të cilët me përfundimin e ceremonisë qeveritare përkujtuan me fotografi të Enver Hoxhës në duar.